Përshëndetje shikues të emisioni Startup dhe mirë se po takohemi bashkë. Rreshjet e ditëve të fundit natyrisht shkaktuan shumë vërshime dhe një pjesë e madhe edhe të bujqësisë u përfshin nga këto vërshime, u shkaktuan dëmë të mëdha natyrisht në mbjelljet e grurit dhe perimet të tjera jashtësezonale. Për këto dhe për krahjen që ofroi Ministria e Bujqësisë do të bisedojmë sonte me të ftuarit në studio. Në studio kemi Mehdi Bekteshin, fermer. Mirë se erdhe zoti Bekteshi. Kemi Tahir Tahirin nga Federata Sindikale Bujqësve të Kosovës, mirë se erdhe zoti Tahiri. Nga Ministria e Bujqësisë kemi drejtorin e politikave bujqësore në Ministrinë e Bujqësisë zotin Isuf Cikaçi, mirë se erdhe zoti Cikaçi. Faleminderit që jesonte me ne. Presim ndërkohë dhe zotin Pal Gjuraj, kryetari i Shoqatës së Bujqësve dhe Prodhuesve të Grurit, që të bashkangjitet në kuadër të kësaj bisede. Kështu, zote Bekteshi, këtë bisedë po e filloj me ju dhe nëse mund të na thoni fillimisht si fermer, Sa ju preken juve në perimet apo në të mbjellërat e juja bujqësore këto vërshimet e ditëve të fundit? Faleminderit për ftesën. Si fermer i komunës Vushtres, në kemi pasur dëme dyherë nga vërshimet. Njëherë dëmohëm para 2 muaj diçka që vërshimet. Mu si fermer edhe bashkë fshatarët e mi i ka prekur theme me një përqindje mjaftë madhe. Mu si fermer më ka prekur dikon me 33.000 fidan spec, kom pasur në sera, ku arrin një shumë të madhe të domit. Gjithë kjo ndodhi shumë shpejt? U vërshuan të gjitha të mbjellurat? Po këto, domon vërshimet kanë ndodhur mrena 3 ore. Gjitha, do kemi pasur kur për mundësie dhe malë për me shpetu në një, për me frumbrojtje. Edhe specie se gjithë fermer të din që nuk e danë ujnë dhe malë, mrena një kohë shumë shkurt. Dëmtohet. Po, dëmtohet. Dhe malë, mrena 24 ore në qovë se nuk i lërgohet ujnë, specie veç është i dëmtun. Përimet të tjera keni pas? Kemi pasur edhe dëmate edhe tranguj. Po dëmotja ka qenë shumë, në monë shumë më pak, edhe ata ka dëmtu, ndërsa trongu i ka mbjetu, po kemi posë sasi pak më të vogull, trongujt. Fermert fshatit tem janë shumë të dëmtum, edhe nga Komuna Vushtres jënë dollë komisioni ka vlerësu dëmet, themi mënyrë shumë rekorde ka vlerësu domet, mirë po domet një vlerësu aqë pak, sa që më po foli vetëm për domet e mija se fermer, dikon 33.000 fidani këm pas me spec, vlerësimi u bo ofërsi 7.000 euro, kur gjdo fermer mundet me vlerësu e 33.000 fidani, sa kushtu kër është fidani në fillestar, dhe mon, themi mënyrë partë zhvillimit, sa mërët me kushtu një fidan. Dhe ma pej vlerësimit nuk jenë atë knaqën absolutikisht si fermer. Sepse fidani kushtuan më shtrej, ndërsa vlerësimi është dhe në qmime me ju e këtë? Vetëm fidani, gjithë fermer të din që mërët me kushtu dikon prafërsisht 0.25 cent. Një fidan. Dhe ma kur janë 33.000 fidan në pytje, edhe vlerësot me 7.000 euro, dome, edhe plus asoj 7.000 euro, na kemi morë, dhe ma na kam premtu për 25%, edhe aty në 25% drejtoria e bujqësisë në Vushtre në ka lajmëru ose duhet me marë domet ose subvencionet, sepse nga ministri e kena urdhrin vetëm njënët duhet të pajtë, da pranani. Ose dëmen, ose subvencionet. Mirë, po kjo ka dalim të marë. E po, unë e thëmbe shumë përgjësi, afër 100 fermer, fshatit tim nuk i kanë pranu dhe më honë jënë lërgu për i domeve për mësë me i nashkallu dhe mënë subvencionet. Zotit Ahiri, nga Federata Sindikale tashmë, keni ndonje pasqyr apo ndonje analiz të asaj se sa o dëmtuam bujqit gjatë këtyre rreshjeve të fundit, vërshimeve që ishin? Jo, nuk kemi, përshkak se
Është periudhë shkurtër, ndoshta po. Dhonat ne si federatë e marrëm prej drejtarive komunale të bujqësive dhe drejtarit komunale, edhe pse kemi informacione se kanë formu komisionet, diku kanë fillue me bo vlerësimet, aty ku ka mundësi me departue, për ndryshe në disa pjesë ku ka pas vërshime, sikur në Vështre që ishte një prej vërshimeve më të mëdha në Kosovë, edhe pse edhe të tjerat, edhe komunat tjera kanë qenë shumë të përfshira dhe shumë të dëmtuara nga këto vërshime, në Vështre me gjas kanë qenë dëmet më të mëdha dhe vërshimet më masovike të thëtë kanë përfshini si përfaqe shumë të madhe të tokave bujqësore, por edhe të familjeve të cilat janë dëmtuar nga këto vërshime. Thash që komisionet diku kanë mundësi me dëpërtuar, diku ende nuk kanë mundësi me dëpërtuar për shkak të sasirave të mëdha të ujrave të cilat gjenden ende në për si përfaqet, në për parcelat, por edhe në për pjesë e lagjeve të disa fshatrave të vështrinë nuk kanë mundësi me dëpërtuar. Do tjetë një punë bajage e gjatë, do të t'ju duhet, me gjatë do t'ju duhet një kohë bajage e gjatë për t'i vlerësua këto dame. Pra ndaj ne përpresim se Federatë Sindikale Bujqësve që të kryhet kjo punë dhe jemi në kontakt me drejtorit komunale, do t'i kemë këto statistika, këto dhona. Janë kryesisht këto perimet jashtë sezonet e cilat u dëmtuan shumë këtë periudhë? Apo ka dhe të tjera? Ka edhe kultura gruri, dhe të gruri si kulturë bujqësore është mbjellet në vjesht dhe kemi si përfaqe të mëdha të vërshuara të gërurit, të vërshuara nga këto vërshime, por edhe të kulturave tjera bujqësore, jashtë të zënole që pejqunti, në për, si që ceku fermeri këto që është prezent, shumë fermer kultivojnë perime në përsera, dhe edhe ato sera ku kanë qenë në ato pjes të vërshuara, ato tërsisht janë të dëmtuara, dhe thotë kulturat bëjësore që ndodhen në to. Por kemi rase që edhe serat janë dëmtuar nga këto vërshime. Ta është po presim, derisa komisionet komunale të vlerësojnë këto dame dhe me gjas para prakisht kemi dame jashtë zakonishtë mëdha, të cilat krahasohen me vërshimet të vitit 1979. Unë e maj men ato, i kam përjetu ato vërshime, kanë qenë me miliona e miliona dome të shkaktuara nga ato vërshime. Këto vërshime të tashit janë gatit një nivellit, një sasijet vitit 1979. Se si ka ardhë dhe dihet faktori kryesor, fajtor, dhe të thëtë mund të quajmë natyra që ka nërë për reshjeve atmosferike, por na si Federatë Sindikale mendojmë se një pjesë të fajt të madhë e kanë edhe faktori njeri, gjithësisht institucionet lokale, por mund të thëjmë edhe institucionet instancave qëndrore. Do të flasim minutat në vazhdim edhe për atë që kanë ofruar natyrisht edhe komunat dhe nivelli qëndror në përkrajet të fermerve bujqve në rastet të tila. Zote Gjuraj, faleminderit që arritët jesh pjesë e emisionit të sonte. Mund në thoni nga ana e kultivuesve të grurit, sa u dëmtuan fermeret apo kultivuesit e grurit nga vërshimet e këtyre ditve? Po, si qeni në dini, si në rafshin e Dugazinit, po ashtu në rafshin e Kosovës, domet jenë të konsiderushme, sepse sasija reshjeve ishte jarëzakonisht e mojë dhe ka bo një dam të jarëzakonishëm. Kjo si rrëdhoj e reshjeve, por edhe degradimi i shtratit të lumeve ka ndiku që lumet vërshojnë jashtë shtratit ti dhe bojnë domet të konsiderushme. Këtu faktori njëri ka ndiku në shtratin dhe në favorizimin e këtyre përmbytje, sepse hodhurinat të mdhaja po hudhe në lumë, e sidomos në përlumej, sidomos dërmorjet, ndërtimorjet, cilat përgjujnë material të ngurët, e që ka bo që devijimet e shtratit
kemi devijime të konsiderueshme edhe del shtrati edhe domet janë të konsiderueshme për këtë shoqësi. E dini aktualisht sa prafërsisht si përfaqja ndëptuar të grurit nga këto vërshime apo pritet të dalin rezultate? Po, për momentin nuk kemi shënime të sakta sepse sipërfaqet janë të mbuluara me borë dhe me ujë, por komisionet janë në teren dhe së shpejti të dalim në statistikë dhe më të saktë. Prafërsisht nga cilat komuna mund të jenë më shumë dëme duke parë atë që kanë sjellë mediat dhe sigurisht nga vizita që keni bërë ju, në cilat komuna mund të pritet të jenë dëmet më të mëdha në sipërfaqet e grupit? Po, dëmet më të mëdha janë për afër lumit drejt një bardhë, që përfshin komunën e Gjakovës, Sëravecit, Prizrenit, Klinës, pastaj lumi Llap dhe Sitnica, që përfshin Vushtrin, deri në për komunat tjera dhe Fush Kosovë, kështu më radha. Po, Zote Cikaci, nga Ministria Bujqësisë tashmë ka ngritur ndo një komision për të vlerësuar dëmët që janë bërë në fushën e bujqësisë? Thëndërarisht, Ministria Bujqësisë në vazhdimësi ka pas formuar komisionin për pranimin e raporteve që vinë nga drejturitë komunale për bujqësi, raporteve të gjitha natyra, për në këtë rast edhe të dëmë që shkaktohen nga fatkeqësi natyrore, pasi që për fat të keqë dije se çdo vit në Republikën e Kosovës kemi dëmë të konsiderueshme në sektorin e bujqësisë nga fatkeqësi të ndryshme natyrore, këtë rast kemi nga vërshimet, dhe duke përfshirë në nivel në matë gjonë ose duke përfshirë të përse tërë teritorin e Republikës së Kosovës. Pra, është një komision i cili e bën pranimin e raportet nga drejturitë komunale për bujqësi. Në vitin 2020, pra me spjegu, me kërkesën e ministrit edhe të stafit të drejturisë, është bën një koordinim edhe me drejturitë komunale për bujqësi, që në shumicën e komunave, ose në ato komuna ku shkaktohen dëme, të njoftohen edhe pastaj të mërë pjesë në Komisionin Vlerësues të Drejturisë Komunale për Bujqësi, edhe një përfaqësues i Ministrisë së Bujqësisë, me qëllim se ai raport i vlerësimit të atij dëmi në atë komunë do të cilët në Ministrinë e Bujqësisë dhe do të shqyrtohet nga një komision tjetër, dhe me qëllim që ai vlerësim të jetë sa më real, pasi që është përfaqësues i Ministrisë së Bujqësisë dhe raporti do të pranohet dhe shqyrtohet nga Ministria e Bujqësisë, neve kemi propozuar që ta kemi një bashkëpunim dhe ta dërgojmë një anëtar. Meqense, thënë drejtën, është vështirë të mbulohet, pavarësisht nga dëshmërisë tonë, sepse janë dikon 38 komuna në këtë teritorin e Republikës së Kosovës, dhe është duhet asnjëherë mos kemi në 38 komunat dëme, po potencialisht mund të ndodhë ajo, si që kanë duhet tash në masovike shkaktimi dëme nga vërshimet, në shumicën prej komuna, dhe mundësia Ministrisë së Bujqësisë të mbuloj se cilën komunë me nga një zyrtar dhe me logistikë tjetër për sjellëse, është bukur e vështirë. Neve do të jemi në kontakt dhe do bëjmë përpjekje që shoqërohen ato komisione komunale edhe nga një përfaqësues, disa komunave që kanë bënë njoftimin që kanë formuar komisionet për vlerësimin e dëmit, dhe neve tash do ta dërgojmë nga një zyrtar, do të bëjmë përpjekje të mbulojmë gjithë ato komuna ku bojnë kërkesë, po thash, është bukur vështirë e mundshme kjo sepse janë një numër i madh komunave të prekura dhe kapacitetet të tona që të mbulojmë gjitha këto komuna me nga një zyrtar është bukur vështirë, me që thatë neve do të jemi në kontakt përreshëm aty ku do të mujmë do të gjojmë zyrtarë tonë, dhe pastaj pas komisioni që dhashë që është informuar me vendim sekretarit, i cili bënë pranimin e raporteve për vlerësimin e domën, këtë ras domën të shkëtuar nga reshjet këtë vit, dhe ato raporte i përponën dhe bënë një raport për mbles për domët e shkaktuara në cilat kultura bujqësore, sa është vlera domit, sa fërmeja janë prekur dhe pastaj të shqyrohet dhe të procedohet me kompenzimin e pjesëm të atyre domëve që janë bërë dhe që vinë si rezultati raporteve nga tereni. Me gjithat, neve, që kemi bërë në këtë rast, jemi duke e përgatit një standart të raportit që gjitha komunat pasaj të dërgojnë një raport në formë standarte që tjeti njëtë. Sepse vitet të kalune, në është vështërsu puna e vlerësimit të raportën nga ona e komisionit në Ministrinë e Bujqësisë, për arsye se komunat, pasi s'ka pas një standart se cila e ka përgatit në formën e vetë raportimin dhe pasaj ka sjellë vështërsi, ose e ka bënu edhe punën e shqyrtimit të raportit, ne jemi në mënyrë intenzive duke e përgatit këtë skenar dhe do të dërgojmë komunat. Komunat kanë fillu vlerësimet, po jo me intenzitet shumë të lartë e
se kanë edhe parafol sepse janë të sipërfaqen të mbuluara me ujë, tash edhe bora e kanë mbulu. Dhe kur të bëhet raporti për vendimin e tyre, pas se të bëhet raport, ata do ta kenë formën dhe standardin se si do të jetë I përpiluar ai raport nga komuna, I cili do të jetë I përsjellur nga drejtori I drejtorisë komunale për bujqësi dhe përmes kryetarit të komunës që të ai raport jetë sa më zyrtar dhe më I pranueshëm për Ministrinë e Bujqësisë. Kto natyrisht shihet që bën në bashkëpunim me komunat dhe Ministrinë e Bujqësisë për afërsisht në çfarë periudhe pritet të kompenzohet dëmi tek fermerët. Realisht Ministria e Bujqësisë për vitin 2021 pas edhe ligjit për buxhet, siç e dini gjithë më tash është aprovuar në komanda ka kaluar, ka të ndara 3 milion euro. Në gjësejt në kategorinë për kompenzimin e dëmëve. Për fatë që të mirë vlera dëmëve që shkaktohet në dërvite nëse dhe referohemi statistikave, përveshme shumë alarë se sa kjo shumë e mjetëve që është e ndarë. Në përvite nëse mund të nëzirin në mund të thirëm në një statistikë mesatare, thasë se vlera dëmëve shkonë dikon 12 milion, 15 milion. Ka vite që shkojnë dhe më lartë, ka vite dhe më ullë, po si me satare, në dërë vite dhe më vlera dhe më të raportuar, është dhe e flasëm nga komuna, shkojnë dikun rrëth dhe më dhejnë 15 milion euro, nësa thash njeve kemi 3 milion euro, ta shohëmi se sot do të cilë vlera dhe më e që si pas parashikimeve, ose dhonat para preliminare informacioneve, vlera dhe më do të cilë shumë më lartë. Pa u pranu raportet nga drejtoritë komunale për bujqësi, neve nuk mund të procedojmë me asë me shqyrtimin e atyre raportet, do të pranojmë njerë gjitha raportet nga detojit komunale, pasat do të fillon shqyrtimi të juen nga ona komisionit të Ministrisë e Bujqësisë që është I formuar me vendim për këtë qështje, dhe pasat që qëtë mundësia e fillimit të procedimit të pagesat dhe përqindja për krahis. Shifte dhe sësa përqindja për krahis. Me gjithat, në domër, në tash për fatë të gjithë mirë, mund të ketë edhe pas një periudet tjetër kohore. Si praktike Ministrisë së Bujqësisë dhe pashka këtë procedimit të më letë, që është I procedushëm, pritet një periudhë kohore të paktën 3 mujor, sepse viti ndohet në prokuartale, saj për këtë të pjesës e bugjetit, për shumë të pritet 4 mujor I parë, 4 mujor I dytë, dhe pasaj bëhet grumbullimi aty në raport dhe fillohet me procedim të pagesave. Me gjithat, edhe pse vërshimet kanë qenë shumë të mëdha, domet për mbytje shumë mëdha, ndoshta në bujqësi ka qenë tash një fatë sepse në periudhën kur ka ndodhur këto dëme, si përfaqet e mbjellëra, ka pasur më pak si përfaqet në mbjellëra me kultura një veqare. Kryesisht ka dominu mbjellëra si përfaqet me grurin, elbin, vjeshtor, dhe disa bim foragjere, mirë për po të ndodhë me një periudhë tjetër kore, ku pasaj si përfaqet tjera janë të mbjellëra dhe me perime në fushta apër tjera, atër dëme do tjetë shumë maj ma. Nuk e minimizojmë, absolutit, me keqarë dhe thejmë se atë domit është mjafti madhë, po sezona kur ka ndodhër, si përfaqë që një pjesë ka qenë e pa mbjedhër, pashka këse jemi në periudhën e dimnit, dhe për këtë arsye si vlerë e domit drejt për drejt në kulturë, ka qenë më vogë në raport me periudhët tjera kur do të kështë mund me ndodhë, po me gjithë atë është mjaftë e lashtë dhe mos të kultura e grurit, cilë ka qenë mbjedhër dhe është dëmtuar në mos të modhë. Kultura e grurit naturisht është dëmtua në mas të madhe, por nëse plasim për atës se sa ka pas hapsirë të mbjellura, për afërsisht në vendin tonë, sepse grurin mbjellet në muajnë të torë, muajnë në torë, këta jënë muajt ku parashirë mbjellet grurit. Zoti Gjuraj, sa si përfaqe ka pas të mbjellur në tërë teritorin e Kosovës grur, mund të dim për afërsisht? Për të ditë pastaj nëse ne gjatë këti vitit do të kemë problem pastaj edhe me mjellin edhe me gjërat e tjera që na presim. Po, falë dyfishimit të subvencionën nga Ministria e Bujqësisë, Bujqësisë dhe Rrëdhimit Rural, fermerët janë motivu dhe këtë vit kanë mbjell një sipërfaqe pakës më të madhe se sa vitin 2019. Po thonë këtë vetë, më fjalla për vitin 2020, sepse këto janë mjeli vjeshtore që kanë pasu tash, që vazhdojnë. Ne jemi dëshmitar të asaj se Kosova nuk I plëtson nevojat me mjel dhe me grur. Kur ishte fillimi pandemis, u pa ku jemi, si Republikë, si shtetë. Ati u paracitën vështërsi tjerë zakonisht të maje, sepse për një periudhë shumë shkurt, njerëz nga friga, nga mos aja që nuk ishin përvojë, si popullësin të nësi, kanë rezervur rezerva dhe pësuj që për një periudhë një mujore,
askund s'ke mujtë me gjithë grunë, milë. Edhe në atë rast në nështë difishu dhe qëmimi besa, por më rëndësi ishte që nuk kishtë. Me rritin e subvencionimit është motivu fermeri, është motivu, sepse ne kemi pas vite tjera, ka 150 euro për hektar, kush i ka mbjellë në bi 2 hektar. Ndërsa tash, ata që mbjellë në bi 2 hektar, kanë nga 300 euro. Pjesa parë është kry subvencionimit, pjesa dytë pritet në mujnë shkurt, kështu që e kanë një motivim, por tani me fatkesisht, me këto dame që janë shkaktu, Ministria dhe Drejtoritë Komunale duhet bëjnë shmos që sa ma shpejt të kompenzohen damet që janë të konsiderushme, me qëllim që të ruhet motivimi për mbjellën e kësaj kulture strategjike. Si përfaqet e mbjella, sotëria nga Ministria Bujqësisë din ma mirë, por s'ilën dikun rrëth 7.000, por këtë vetë kemi një si përfaqet më të mojë. Matë marë, është ka këtëshimit subvencioneve nga anë a ministrisë, po. Me di, kur flasim për këto mbjelljet e juajat e cilat janë dëmtuar, ju e përmandet që kanë qenë në sera. Si është mundur të bëtë një dëmë aqë madhë nëse e kam pas një mbulis brenda serave përimet? Po vërshimet e mdoja që kanë dodhur nuk marë në vendë thuje 100 vjetë e fundit në atë vendin tonë, edhe kur nivelli ujtë ka rritur dheri 1 meter. Dëmonë, jo që e ka mblu vetëm rëni, po e ka mblu edhe frutin, komplet. Dëmonë, ajo ka qenë një vërshim që jo vetëm spes, po qatë kështë edhe tash për shamëll në këto vërshimet e fundit, gjdo serë që kanë posur salatën e gjelbërt, që e kanë qepen, të melët, spinoqen, dhe më në qitë kohë që kemë, edhe ato e ndëmtume, sepse vërshimet e mdoja i ka mbulu edhe në përsera, dhe pse ka qesmasin dhe më në, aja nuk e len shion me ro, po mirë po gjatë tuk është kështo mrenda, hinë ujë dhe nuk ka shansë për me ndali ujën. Po ta pak më ndërlidh me dhe turin e Bujqësisë, kur tha për dame që sirën 12-13 milion dhe më honë vetë, edhe 3 milion që i ndo, dhe më honë dame që i mbo, në për anvisni në komune vështresë që i mpaguhe vetëm 15% vlerësimi damet, nëse ju më vlerësu damet bujqësore, neve në kanë thonë që do t'i paguim 25% në vlerësimit, edhe pse ato tregova maherët që Ministria e Bujqësisë në ka honë duhet me zgjedhë njërën, ose subvencionin, ose domet, mirë po edhe, ma se tha këtë 12-13 milion, nëse vlerësohet 13 milion edhe paguhet 25% ose 15%, atër edhe 3 milion shpimbulej ka ato domet. Zotit Cikaci, si është mundur të kërkot një gjithë tilë? Ja, dy shërime edhe, para ku bënë të u bisedu të kë vërshimet ose domët në sera, këtë ras ka pasur vërshime, në këtë ras domët janë bënë nga vërshimet, nga përmbytit, nga sasia madha e reshjeve, normalisht e reshjet, atmosferike, kur binë, kondita normale, janë shumë të dobishme, edhe për Bujqësia dhe për sektor tjerë, mirë po, kur binë, mbi kondita normale, me sasit madha, pasaj arin me shkaktu vërshime, përmbytje dhe me shkaktu, dhe mon në këtë rast, nga përmbytje që janë bon, në të gjitha si përfaqet, ju nga reshen që karon nga atmosfera, por nga përmbytje janë bon edhe domit, dhe mon edhe ato perime që kanë qenë të mbjithura në përsera, sepse tani perimet në Republikën e Kosovës bazuar në kushtet klimatike që kemi, nuk mbjithën në si përfaqet të jashme në këtë periudë kohore, por në sera ato disa prej perime, salata, spinaci, qept, që janë perime që ju rezistojnë temperaturave të ulta edhe janë më pak dritdashse. Dhe normalisht që edhe këtu ko një numër të konsiderushim të sipërfaqeve që mbilën nga fermert. Po thash, po tishtë e sezona, do tishtë e domi edhe mërë. Unë i pjesën e 12 milion që i denë, 15 milion edhe ashtë si informacion. Unë thash, unë statistikë se ndër vite, nëse marim një mesatare, shkaktohen 12 milion dhe në 15 milion damën në Bujqësi bazuar në raportet që i sigurojmë njëve nga Drejtoritë Komunale për Bujqësi. Ta shkua vite që ka shkua 25-26 milion, kua vite që ka shkua damën në vlera më turta, po e mora një mesatare, sepse nuk thash për gjdo vit. Në këtë rashtë nuk e dima të gjithë damën 2-13 milion.
edhe kom fjala për këtë periudhë kohore tash, e që shpesoj të mos tjetë aq I lartë në sektorin e bujqësisë, sepse do më kemi në të gjitha sektor tjerë, të infrastrukturë dhe në ekonomitë familjare në vend banime e tjera, po të fjallën për bujqësisë dhe thash që me atë 3 milion, ose po thamë që si është vepru vitin 2020, do më është bërë kompenzimi domit në vlerë 25%. Nga domi shaktuar bërë 25%. Ashtë 3 milion I kemi në bujqet, po unë shpesoj shumë se, kur të grumbullohen gjitha dvonat, jo vetëm për këtë periudhë kohore, po e përse e sa njerë, me keqarje thëmë, po edhe jo me shumë të fshirë, po ka me pas edhe domë edhe nga petkesi tjera, edhe në periuda tjera, në mujtë tjera. Sigur është të fiska që s'mon e din farë më ndodhë të rarë. Dhe për ata shqipëm, dhe interesimi Ministrisë Bujqësisë, unë për tregoj konkretisë e kemi, I kemi 3 milion euro, edhe kompenzimi vitin e kalbun është bëmë me 25% të domë, ta shumë si vjetë se si do të vendosët, a do të qëtë me 25% apo me 25%, që të gjenjë forma tjera të sigurimit të mjetëve për kompenzimin e domeve të fermeve që kanë shaktu nga fatkesit natyrore, qofë nga kursimin e linja tjera bugjetore që I ka mundësia Ministria Bujqësisë nëse arrim të e bojmë, qofë duke dretuar qeverisë që shkanë ndodhe vitër tjera me një kërkes për ndarjen e mjetëve nga kategorit e tjera që I kanë ose fondit rezervë ose si, për me vetëm qëllim që deri në një mos të bënë mbulesa të pakte në atyre shpenzimeve që I kanë bënë farmert për kultivimin ose mbjede në atyre kultura bujqësore. Në famë ndërgjith me në qofëse Ministria Bujqësis e ka dhonë në theme një komunikot ose në për gjitha komunat njëjt, gjitha komunat tjera e kanë morë edhe domet edhe subvencionet, komuna Vushtres nuk I kanë morë. Qa është, dëmonë, është neglijenca e ministrisë, apo e drejtorisë bujqësisë të komunës? Indëruar, dhe më thonë, në informacionin juve përse që dy herë, të pak të nuk këtë informacion seriosisht nuk e kam. Se gjoja ka thonë që ministri jo mirë ato se subvencioni, ose unë nuk I kam. Dhe unë nuk po që unë dikon... Duhet të ishte një kushtiti, lështë diqka që... Që unë diqka publikuar zhurtarisht. Po asë, në biseda që kemi pasë në stafin e lojë drejtos, asë e për herë të papë në gjojë, fermeri aplikon për subvencion dhe nëse I plëson kriteret që janë para para me programin e pagesave direkte ose programin e subvencioneve dhe pas verifikimit në teren nga ona e zyrtarëve të kontrolit verifikohet që si përfaqe ka qenë mbjellur ose ekziston sepse jo për mëdhe performa tjera jo vetëm për si përfaqe dhe mbjellë subvencionin dhe nëse pjesa tjetër përshme pastaj shkaktohet domi dhe verifikohet prap nga komisionit e formuan këtë ratë nga komuna, po pasaj verifikohen ose shqyrtohen nga Komisioni Ministrisë Bujqësisë, pasaj është pjesa tjetër e kompenzimit. Sinqeshme në këtë informacion nuk e kam dhe nuk din në qëfar drejtimi se si është spjegu, dhe se se kam nuk mui me dhonë informatë. Zotit Ahiri, ju përfaqësoni naturisht bujqit e gjithë Kosovës, realisht e keni dëgjuar ju këtë dhe nga bujqit e tjerë, nga fermeret e tjerë? Po se jo, unë e kom kontaktua me drejtërin komunale në Vushtre, dhe me nën kryetarin e komunës Besim Uzoqin dhe e kom pyet për këtë informacion. Është e vërtet që prezent në një takim në Pestovë, ku ka qenë ministri, ka qenë prezent edhe nën kryetari Besim Uzoqi dhe aj para institucionit komunal është deklarua se na nuk kena mundësi me pagua edhe subvencionet edhe domet, pra ndaj është për të zgjedhë. Ka intervenua nën kryetari para masës aty, që nuk është... Nuk është drejtë, nuk është drejtë, në bazë cilave kriterën, në bazë cilave regulloreve, është kjo, ministri ka dhe në po në regullore tonë në kemi të para pome, dhe është mundu me arsitua. Unë këmë kërku prej nën kryetarit, që këtë qashtje ta procedon matutje, dhe të kërkuat përgjësi prej ministri për këtë veprim për këtë deklaratë edhe është veprua ashtu, është ordrua drejtoria komunale për bujqësi në Vushtre dhe ata është do e kanë thirë së gjdo fermeru ju kanë thonë apo pe qëllës pages po hjek dorë dhe vërtet pjesa dërmuose e fermerve të bazua se ministri ka premtu vetëm 25% dhe kur bujko ka logarit 25% atëre I ka dalë ma përfituese me marë subvencionit se sa me marë domët, se dhe janë kanë pas shkaktue në dy etapat vitit 2020, në fazën maj qërshur dhe në fazën gusht shtator. Dhe bëqit atë pjesën e por të
domove e kanë marrë deri dikon, kurse këtë pjesën e dytë ende nuk e kanë marrë atë 25%. Ne si Federatë Sindikale e Bujqësisë kemi bërë edhe protesta, për shkak se kemi konsideruar se është një padrejtje dhe nuk është një stimulim, nuk është një shpërblim i bujkut për domet të cilat ju kanë shkaktuar dhe një pjesë e madhe e bujqëve të cilat kanë pësuar dome në atë periudhë. Ata janë dëmtuar qaq shumë, sa që nuk kanë mundësi me vazhdu prodhimtarinë e tyre, sepse bujku e shet prodhimet e veta, përgatitet për etapën tjetër, për fazën tjetër të kultivimit kulturave tjera bujqësore, për shembull mbjelljet vjeshtore, mbjelljet pranverore, dhe bujku stimulohet kur e shet prodhimin e një etape dhe fillon zhvillimin e topës tjetër. Vetë financohet, por derisa është i dëmtuar 100%, ai mon nuk ka ka e merë ato mjete. 25% që nuk e ndihmon bujkun për me vazhduar prodhimtarin në kultura tjera apo në sektor tjera. Do të thotë, ne e mbajmë përgjegjës ministrin e bujqësisë për një veprim të tillë. Konsiderojmë se duhet jetë përgjësia tina në atë shkollë që ose t'jap dërheqe ose të shkarkohet për këtë veprem që ka bo. Ne jo vetëm edhe zotin Gjuraj ta pyes nëse bujqit kultivuesit e grurit e ka ngritur këtë çështje zotin Gjuraj, që po e përmandin bashkëbiseduesit e tjerë lidhur me në farë mënyre të themi këtë kriterin në ta merë një subvencionin ose pagesen për mbulimin e dëmëve. Po, e kam përmendur kultivuesit e grurit këtë, e keni edhe ju si kriter? Po, jemi në procedura, këtu duhet të zhvillohen procedurat dhe në fund duhet të arrijet ajo edhe të fjetë pasyra e saktë, sa. Këtu ka mundësi jo vetëm 25%, por të jetë në shumë më madhe, sepse ende në procedurën, procedurat përvardojnë, nuk kemi shënime shumë saktë sa është aja vlerë, e caktune e damët që janë shkëtë. Po në këtë rasë si kush që ka qitë Ministria e Bujqësisë, ta mërëni ose subvencionin i cili është i dyfishuar për fermerët, ose mbulimin e dëmëve që janë shkaktuar, njërën nga këto, nga njëra duhet e heqë një dorë. E kanë ngritur këtë qështë kultivusit e grurit? E kanë ngrit kultivusit e grurit, por këtë duhet t'i ndajnë, sepse nuk janë të gjithë fermerët dëmëtumë, shumice nuk janë dëmëtumë. Këta që janë dëmëtumë, atëre bojnë atë para logarinë e vetë, se a ma logarit kanë të mërën këtë 25% apo subvencionin që është dyfishu. Mendoni që duhet ndohen fermeret në dy grupe, ata të cilët janë dëmtuar më pak dhe ata të cilët janë dëmtuar më shumë. Ose që nuk janë dëmtu farë. Ose që s'janë dëmtu farë. Se në rastet kur parcelat që janë pjerë, nëlsimat lartë, ata janë dëmtu shumë pak ose osë pak. Dërsa ato që kanë qenë për ofër lumeve, si drini barë, si të një celapi, lume i tjerë, mësë mi pravenë gjithë, të ndëmtu shumë, dome të mdhaja. Po, zoti Cikaqe? Ja, realisht duhet me potencuar një herë. Unë vetë kjo temë që unë tash nuk e kam informacione dhe nuk një të pakën që është zhurtare. Edhe drejsa nuk ka zhurtare, nuk është mirë në kolu qështje. Nuk ka vendim zhurtare për këtë qështje. Më varë se nga është në zjerë, se si është diskutu. Daj duhet mu shalu se të pakën këtë është ministri Mustafa, prezentë që ju kanë thonë, sepse unë tash nuk e kam, dhe po të ishte një informacion zhurtare, bëse që të ta kisha edhe edhe. A mund të bëjnë një shpjegim, për në barë që është në zërë, që që, po nuk du une me bisedu, nuk du une me bisedu, ashtë më bua avokat i kërkujna, kur në thashtë pakte nuk e kam informacionin, sepse dhe të kisham në thashtë informacionin, se dhe të bëjnë zhurtar. Nëse është në zërë dhe interpretohet, e tash nështë koha interpretime dhe në format e ndryshme, jo për fatë mirë, se zdo të ndodhe kështu, interpretohet pak më nëshë. Te programi i pagesav direkte, të ndërruar bashkë bisedos dhe të ndërruar gjithë shikos të rrët e të njështë të një. Oshë një kriter atje që mund mund dhe lijo me këto dhe pastaj mund mjë dhe interpretim tjetër. Që unë po të shoj që atje është. Që nuk është interpretuar mirë, në të në bazë të... O, interpretuar se keq interpretu. Por nuk e di atë pjesës kam qenë pjestar atë une. Dhe se këmë pasë në media të publiku në asë dhe një mëzirë. Thot, pas përfundimit të aplikimit të farmerve,
për të përfituar nga programi pagesave direkte. Tash po them shumë zyrtarisht, as pritur subvencione, programi pagesave direkte. Pas përfundimit të aplikimit. Dhe nëse ka përfunduar aplikimi dhe para ardhes së kontrollës nga agjencioni i zhvillimit bujqësor, sepse implementimi pastaj bën agjencioni i zhvillimit bujqësor, hartimin e programeve bën Ministria e Bujqësisë, zbatimin ose implementimin e bën agjencioni. Nëse ka fermeri ndryshime në ferm, duhet shkoj ta njoftoj ose ta lajmëroj ndryshimin. Për shembull, pa marr, mos jemi te kultura e grujit. Nëse një fermer ka aplikuar për të mbjell kaç hektar dhe për arsye të ndryshme, dhe ka aplikuar pas subvencion për 10 hektar, për arsye të ndryshme e ka prishur sipërfaqe ose edhe ju ka prishur nga vërshimet, në këtë rast ai duhet shkoj në drejtorinë komunale për bujqësi ta paraqes ndryshimin e tij që ka ndodhur në ferm, sepse mund të ndodhë me vetë dëshirë dhe mund të ndodhë nga fatkeqësitë. E kemi parasysh. Subvencionimi nga njëherë bëhet edhe po mbjell kulturat. Nëse derisa subvencionimi, aplikimi për subvencionim në muajin mars, ai ka më aplikuar për perime dhe për misër, e cili mbillet në muajin prill dhe maj. Dhe nëse ai ka aplikuar për 10 hektar dhe nuk arrin me i mbjell ato, duhet para se marr kontrolla me shku me e lajmëru ndryshimin e tij në ferm. Jo, vishta. Jo, po mendoj se pse këtu vetëm pak. Jo, absolutisht jo. Jo, s'po ta ndroj. Nuk të ndroj temën. O nuk pendroj, i ndërua fermer, nuk pendroj temën. Po nuk pendroj vetë në vesh pak. Vesh pak. Nuk pendroj temën. Po të lutem, a edhe për këto perime të jashtë zonale. Jo, se janë dy periudha. Jo, pse janë dy periudha. Jo, se dy periudha se ka pasur në kësi rasti ka pasur shumë mshefje të aplikimit për sipërfaqe duke u thirrën këto. Dhe në periudhën e dytë, nëse ka orë kontrola dhe ndomët janë bon nga një fatkesi naturore, thot, ose spjegu një shumë minë në program, fermeri du të posedoj dëshmin nga institucionet përkatëse, marësit cili institucionet përkatëse është, se ai ndryshim në fermën e ti, sepse kemi firmat edhe brektorali dhe shaki, është bon si rezultat i këti domin nga fatkesia naturore. E ke parasysh. Dhe tash, këtu është ai diskutimi që bëhet se a duhet më pagu tash aja pjesa e subvencionit atina që nuk e ka të mbjellur më asnjë sipërfaqe me gror, sepse është bërë përmbytja, apo duhet merr edhe subvencioni për to. Këtu është diskutimi ose është diskutuar kjo çështje dhe jo, unë po mendoj që kam shumë më këtu, nuk jam prezant aty. Vetë sa sun ko prezant aty se bën ato. Zoti Cikaçi po e shpjegon një problem. Unë shpjegova se është paraqitur me ligjin me programin e pagesave direkte me udhëzimin dhe udhëzimin administrativ për pagesa direkte në bujqësi. Unë e bëna shpjegim se si është. Se si është diskutu, si u diskutu që është tjetër nuk janë pasur. Nëse subvencionet del komisioni edhe të vlerëson që e ke posë mbelt ose nuk e ke posë mbelt, është minusi që të bëhet minus edhe mirë po domet janë tjera. Edhe pse thash nuk kemi kënaqur me vlerësimin e domeve, se po çdo ekspert bujqësor mundet me kuptue sa kushton një fidan edhe sa kushton një fidan, sa ka që prafërsisht një fidan, një specit në kohën kur mua më ka marrë vërshimit, i ka posë 2 kg spec. Edhe nëse 33.000 fidan, i ka vlerësu 7.000 euro. Kjo është një diçkani, ekspert. Përshirës, unë nuk e të thashë në hyrje, thashë Ministria Bujqësisë, në vitën të kalure kemi pranuar raportin nga format më të ndryshme. Ta shtë dhe drejtorit komunore për bujqësi, hartos të aty në programën, nuk mujmi qëjtë fajtos, sepse se kanë pos një standart, se cila ka përgadit atë raportimin, se standart e ka përdor një standartin e vetë për përgadit një raportimin. Ta shë jemi duke unifikuar, të regova, për vitin që në mëtë 2021, jemi duke unifikuar standartin e hartimit të programën, dhe aty, për shumë të ashtë komisioni, ka me qitë duhet të vendosë me një tabelë. Për shumë, përvishë bëjë pak spjegimi, se sot shënë në version final, sa si përfaqë ju ka dërktu fermerë dhe cila kulturë ka qenë e mbjellur, dhe sa përqenë. Pashtaj qmimin, kalkulimin, ndërmetrin mesatar, i bjenë Ministrisë Bujqësisë me qëjtë se osare, ndërmetrin mesatar, prat kulturë, sa o qmimi dhe sa më konflira domë. E jo, a priori me qitaj. Këtu pajtoj, se ka posë në vlerësimit të ndryshme. Ne jemi, ndërse federatë jemi të interesum me bo beseda do qashtet të cilat janë jetike për momentin. Për momentin është për neve shumë e rëndësishme me po se cilat janë faktorët si që që ku pali, cilat kanë qenë faktorët që kanë kryua mundësi më bo do me kasht të mëdha, dhe të të vërshi me kasht të mëdha. Dhe dyta, e sufi për përmenë që dy herë standartet të cilat duhet neve për në interesant, cilat janë ato standarde për vlerësimin e domëve.
edhe pse komunat nuk ka aty, mu më duke se nuk duhet ketë standardet ndryshme. Standardi hartimit raporti. Edhe dyta, une kam pak një kërkes prej sufit me nësjarua që ata se jënë dyfishua subvencionet. Ne edhim se nuk jënë dyfishua subvencionet, për jënë kanë qenë 12 milion të asaj pakos për pagesin e emergjentet të domëve nga Covid-i, dhe të thotë nga pandemia, 12 milion, dhe këta si Ministri e Bujqësisë kanë proklamuar se i kemi dyfishua. Dhe të thotë ajo, dyfishim vlenë veç për vitin 2020, dhe tash vitin e arshëm, a thua dhe tjetë dyfish ma shumë subvencionet, une nuk e di që janë rritë subvencionet dyfish ma shumë, janë rritë për qatë periud me sato 12 milion, edhe ajo 12 milion nuk është dyfishim, sepse për me i dyfishua, o do është me ndo Ministria Bujqësisë 25 milion, këta i ka ndo veç 12 milion edhe përthojnë që i kena dyfishu. A kanë fillu fërmeret të marim pagesa direkte, në atër subvencionet e vitit 2020? Kanë fillu me dy etapa, për neve në kemi pas vretje, nuk është mirë që me dy këste me jadhon bujkut, sepse bujku edhe ashtu i ka subvencionet të për të vogla, dhe ato me jadho për gjysmë, ma mirë është me jadhon krejt kësten, dhe aj me shfrizua për blerin e rapër materialet, ose për investime në kultura bëjësore, për të rritë rendumente më të larta dhe për të mujtë ne me rritë si përfaqet e mbjellura. Po, me te, keni marrë ju pakisht e direkte? Ja, nuk e keni marrë, as kësën e parë, as dytën. Ke apliku? Po. Po, kom apliku, vendimim ka orë para 2 mujtë, vendimim ka orë, në majhë, mirë po, subvencionet nuk e kena marrë, kam qenë nja 3 herë në Ministrit Bujqësisë, edhe gjithë zërtorit në Ministrit Bujqësisë më ka honë që zë përmerë që është me biznes, nuk i ka marrë ende, nuk ka... Në një arsyet, ka vërë? Po, nuk kemi mjetë për momentin, përmerë që ka kanë posë, dhe më mjetë ma pak, aty një avë kanë shu, edhe pjesën e dytë, pagesa direkte, mirë po, thuje 90% që ka janë me biznes, nuk kanë marë subvencione, ende, asë kësën e parë, asë dytë. Zote Gjuraj, kultivuesit e grurit, kanë marë pagesa direkte të vitit 2020? Kultivuesit e grurit është dyfishu për kultivuesit e grurit. Po, kush ka pasë në bitë 2 hektarë, vitet e kaluarë, dhe mënë 2019, e në tonë, ka pasë në 150 euro për hektarë. Ndërsa, për vitin 2020, kush ka mbjellë? Ka pas 300 euro. 300 euro. Fazën e parë, të më dhënë, 150 euro, si zoti Sufi është manxarje, por fazën e parë, që është që rrëdhjoj edhe vitet tjera, është marë shumica. Ndërsa, kjo faza e dytë, 150 euro, si i dytë, dhe të meret në mujnë shkurt. Këtu, po flasë për prodhusët e gruit, por ne këtu kemi edhe prodhusët të cilët prodhojnë për farë. Ata kanë pasë, ka 250 euro, që i kanë marë, shumica, dësa 250 euro tje e shtes, dyfishim, do t'i morin mujtë shkurt. Kjo kanë diku, që edhe rendimenti, por edhe si përfaqje, edhe motivimi i fërmerve, kjetë më i mirë. Tash, në këtë fazë, kur u paraqit fatkesia nga vërshimet e përmbytjet, duhet sa ma shpejt të reagojmë. Me shqillim që fërmerin mos të degradojmë edhe të largojmë nga motivimi që të jetë prodhus, sepse edhe si Republikë edhe si shtetë në prodhimin e grurit e kemi shpallë si prodhim strategik, sepse dhjet në Balkan, edhe në qëtë më shpastohë, kur në këtë gjenë që jemi, ne konsumojmë apo shpenzojmë njerëzakoni shumë milë, për kokët banorë. Po, Zotit Cikoaqe, kur flasim për pagesa direkte, si është kjo ndarja, flasim fillimisht për atë që është rritur apo është dyfishuar dhe naturisht ndarja në dy etapa? Aqë nuk du të mundona me spjegu, po pyqja mund të bëndët me një fjali, spjegimi nuk mund të bëndët me një fjali, për ndaj du të më pasë në konsideratë dhe mirë koptim, sepse nëse du të me spjegu pak më në detarë dhe më kohë i kjartë, do të pak më gjëndë dhe mos me hanë pasaj me ndërhyrë se mos dalën pe i temes. Subvencionimi, bazuar në programën e vitit 2020, nuk spjegohet me një fjali kjo. Subvencionimi, ose pagesa direkte, për vitin 2020, kanë qenë të ndara shumët pëthuese të njëta me vitin 2019. Të disa sektor ka pasur disa ndryshime. Dyfishimi është bërë si rezultat i ndarjes së bugjetit shtesë, me pak unërim këmbjes edhe të 24 milion. 24 milion i ka pasë Ministria Bujqësisë,
buxhet për programin e pagesave direkte për vitin 2020 dhe 24 milion tjera janë dorë me vendim qeverisë për dhe kjo nënkupton dy fishim të mjeteve. Pastaj dy fishimi i mjeteve ose i pagesave është bërë mbi bazën e vitit 2019. Ka shpjegim. Është bërë mbi bazën e 2019. Domthonë fermeri subvencionimin etapën e parë e ka marrë ata që e kanë marrë, tash e shpjegoj edhe kush e kanë marrë dhe kush s'ka marrë. Fazën e parë e ka marrë sipas programit të vitit 2020, ndërsa etapën e dytë ose fazën e dytë ose këstin e dytë do ta merr bazuar në programin e vitit 2019. Po e shpjegoj. Pse? Sepse te disa sektorë thash ka pas rritjen e 2020. Për shembull tek te lopë shumështore nga 7 euro këtë vit i kanë marrë 85 euro. Ata thash për këtë arsye, këstin e parë e kanë marrë 85 euro, ndërsa këstin e dytë do ta marrin mbi bazën e 2020-s që është 70 euro. Për këtë arsye është ndarë në dy etapa. E procedimi i pagesave për gjithë fermerët, edhe ai bëhet në etapa, nuk mund 28.000 fermerë që kanë aplikuar dhe që i kanë në plotësu kriteret për të marrë subvencionin me një vendim ose me një listë më mërë. Ato banë ndonë me lista, me amën bëja me së cilit fermer, dhe pastaj procedohen. Për Ministrisë, Bujqësisë, Ministrisë i Financave, atyre, mos të ngarkoj. Dhe për këtë arsye është bërë me etapa, vështirësi që shkush kanë ardhë raportet nga tereni kur kryhet kontrola. Sepse për mua ekzekutu pagesa, fillojnë pe thirrjes për aplikim, pranimi dokumentacionit, shqyrtimin nga ona administrative, ai plotëson dhe verifikimin e teren. Dhe pas verifikimin e teren, kthehet raportin Ministrisë të Bujqësisë dhe konstatohet se X fermeri i asnjë dhe ai futet në listë. Po kret për jashtë kanë shumë, po para ta syojmë bon me etapa. Plus si shkit të drejtë, tash te fermer, te biznese, se ka edhe shumica fermerëve që janë të regjistruar si biznese, që ato ndahen nga fermerët individuale që janë vetëm në NIF dhe fermerët që janë të regjistruar si biznese. Këtu është paguar një numër më i vogël fermerëve. Ka edhe biznesin që janë pagu, po janë vërpagu ato biznese që kanë pas vlera më të vogla të mjeteve, po edhe që është kryer edhe procedura kontrollës më herët, deri në momentin kur janë harxhuar mjetet. Pjesa tjetër, për fermerët të cilët nuk kanë marrë as kisin e parë, as kisin e dytë, ja që mënoj që është një numër shumë i vogël, do të bëhet tash pagesa komplet për herë. Nëse për pjesën tjetër që kanë marrë kisin e parë, do të bëhet vetëm pjesa e kisit të dytë, por që baza do të jetë e 2019-s. Të jemi të qartë, dhe kjo procedurë do të kryhet, besoj që do të fillojë në ditë të parë të muajit shkurt, derisa të fillojë zotimi, alokimi i buxhetit. Edhe pastaj do të fillohet nga muaj i shkurt dhe sa më shpejt që është e mundur, po thash nuk kryet, asaj nuk kryet për një javë, se don disa procedura, maksimalisht mund të shkojë deri ka gjysa e marsit mendoj ose më shumë që deri në fund marsit. Unë se tregova, unë kam marrë që 2 muaj ditë vendimin, domthonë edhe mjetet nuk janë dalë. Po. Domthonë 2 muaj ditë është por çani shumë edhe kur ke punat të subvencione për hektar, unë i kisha thonë zyrtarit të Ministrisë të Bujqësisë që për sera duhet të rritet subvencioni të bëhet afërsisht sa i vreshtave, se në sera kultivohet 2 herë dhe 3 herë, domthonë mbrana një viti, domthonë kultivohet 2-3 kultura, dhe 4 kultura mund në sera më nëmohë. Subvencionet janë si kur naj për kungoj, ose si kur për subvencionet janë shumë vugla. E mira programit, pagesave direkte, edhe programit të zhvillimit rural, ka qenë se është hartu dhe hartohet për gjdo vit. Ta shikon pozitive dhe negative se pse është një vjeçar dhe të potet, a dhe të ishte më mirë më kodë 2 vjeçar, onë të nga dirë. Tash, përmirësimi ose ndryshimi, qofte edhe i kriterev, qofte edhe i shumës përkrasi ose i futu sektorve të ri, kërë bëtë programi për shdo vetë, i pëtë mundësia ndryshimit ose e rifreskimit me qëllim të përmirësimit. Këtë vetë, besoj që e keni informacionin se ka qenë për sera, 450 hektarë për hektarë. Dhe më perimet e mbjellën në fusht hapër kanë marë 300 hektarë, këtu akua në ndryshimi që thash, të disa sektorë ka pasë ndryshim, të perimet që kultivohen në sera, po jo vetëm perimet, se dhe pëmë të emte mund kultivohen në sera, ajo është 450 hektarë për hektarë. Po kjo ka qenë për vitin 2020. Edhe mirë, sepse mund të imes bërgja zotit ajer, ma jetë e potencoj që kjo ka qenë, kjo dyfëshim ka qenë për vitin 2020. Për vitin 2021, janë të ndara prapë, se ju e dini se cili tjetër mund të shqeqoj, bugjetin, që një është i publikun, janë të ndara prapë 25 milion. A kitë kërë, në shuma nuk është e dy fishune për vitin 2021. Neve, Ministria Bujqësisë do të bëjmë përpjekje, ndoshta stafi politik që sigurojnë mjetet tjera, po dy fishimi ka vlejtë vetëm për vitin 2020. Për subvencione po, grontët në kini hje krejtë. Jo, grontët, të grontët, të shumë, për herë të parë, Ministria Bujqësisë vitin 2020 e ka bo programin, dy vjeqarë programit, ka qenë 2020-2021, ka pasur thirë për aplikim.
transformacion. Për sektorin e Pemtalis, për 25 milion, 23 milion. Për sektorin e Pemtalis, jo për 50 milion. Nëse bëna, nëse bëna vitin serave, tash kam pas 2021, atë duhet më kon 50 milion për gronde. Jo vetëm 22 milion. Dash unë informacion si programe. Do më programi pagesa direkte ka qenë për 2020. Kam konversa për 2021. Programi i projektit zhvillim rural ka qenë është 2020-2021. Thirrjet për aplikim kanë filluar për disa sektorë, kam pasur në 2021. Detale se si është ndarë nuk i kam informacion. Për programin e pagesës drejtë është është shumë e qartë që faktikisht fermerave në Kosovë po i anashkalohen 25 milionë euro. Pse kjo është shumë. Po programi 2020-2021 sipas Ministrisë së Bujqësisë janë dikon 23 milionë ose 24 milionë për gronde. Edhe tash nëse marrëm vitin 2020, vitin 2021, dy herë ka 23 milion ose 25 milion, bujnë 50 milion. Kategoria 25 milion fermerave nuk ju japën si gronde në vitin 2021. Ajo është një ndarje e mrenshme Ministrisë së Bujqësisë të dy programet mbështetëse. Sepse në kodin buxhetor është janë mjetet të subvencionet dhe transfere, ku hinë edhe subvencionet, hinë edhe grantet. Dhe si total është një buxhet dhe pastaj, mbasisht për programeve dhe vendimeve të stafit politik, që janë vendime politike me të drejtë, ndohen që kaç milion do të shkojnë te ky sektor dhe kaç milion te ky sektor ose te ky program dhe kaç te ky program. Më që jemi ka minuta të fundit zoti Bekteshi, çfarë do të bëni ju ditëve, javëve apo muajve në vazhdim? Si do të filloni të punoni, natyrisht perimet e tjera jashtë sezonale, do të keni mundësi të kultivoni, apo duhet të prisni sinën e pranverës tashmë? Fillimi jonë për fidanë nëmonë ka qenë dikon 20 dhjetor, dheri me 10 janar për me mbjell të fidanën, për shamull të speci. Mirë po tashmë na nuk kena mundësi me mbjell. Mjetet nuk kemi. Mjetet nuk kemi. Dhe ma në tash nuk kemi mundësini, edhe subvencionet, dhe ma nuk e kena pranu, tash na jena kërthojnë një fjallë në zero, nuk mundu me kultivu. Dhe ma në duhet me kultivu në i kulturë, diçka që betëm sa me mbëbëllu si përfaqen, edhe pse tash është në vërshime, duhet me pritë deri sa të kullohet mirë toka, deri sa të ka edhe pak, edhe lavrimi tokës, edhe sa ne e ka strukturën e vetë që duhet me ditë jo në lakështim, me livru, jo, në mënë, gjithdo sa në tash shtyvet për një ko ma tutje, në mënë nuk mundëm tash me livru, nuk mundëm, nuk këna mujtë forat edhe plerat, mi siguru për me bon bjellën e fidoneve, shto që dhe mund gjithë dhe sanë shkanë mrapa. Duhet, naturisht, shumë herë kemi diskutu edhe për qështjene sigurimeve bujqësore, zotit Cikaqi. Ka rritur diku kjo qështja, apo është diskutuar si duhet zhvilluar këtë? Për t'i ndihmuar fermerët bujqit në rastet e tila, sepse bujqësia është kulm pa kokë, nuk e dim se qëfar mund ndodhë ditëve muajve të ardhëshëm. Po, neve për fatë kështë përflasëm për një temë shumë ndishme që në domë që shkaktohen, edhe kemi diskutu disa herë, për mos me përsëri gjënë që kemi bashkë bisedu, Bujqësia e Bujqësisë ka qenë shumë interesuara, ka punuar intensivisht për sigurimin e një fondi për kulturat bujqësore, që është ndohë në shumicin e vendeve, dhe dhe tishtë zgjidhja ideale e zgjidhës e këti problemi që të ndohë në vazhdimësi. Sepse edhe kjo forma kompenzimit nga ministrija, nga komunat, është zgjidhja përkohshme, cila nuk mund këtë perspektiv në qëndrushmëri në kompenzimit e dhamve, po vetëm e sigurimi bujqësore. Për këtë arsye, vitet të fundit e kemi pas ndërtuar një partneritet të fort për këtë qështje me bankën botërore dhe IFC-n. Edhe është testu me sigurimin e disa kulturave bujqësore, e që Ministria Bujqësisë është partner i ati programe. Vitin 2019 është fillu vetëm me sigurimin e kulturës bujqësore të mjedës nga temperaturat e lartë, ajo nga gjitha fatkesit natyrore, ka qenë si pilot, po për me temta me mjedër, dërsa në vitin 2020 është për 6 kultura, ka qenë në programin e pagesat direkte. Dhe Ministria Bujqësisë ka gjetë që këtë asë formën, se si me arrit që me bëhat kompenzimin një malë, dhe kemi po më të arsyshme dhe më të mundshme për mes programit pagesat direkte. Dhe të programit pagesat direkte në programin e vitin 2020 ka qenë subvencionimi i primit të sigurimit për gjithë fermer që e bënë sigurimin e kulturës bujqësore të mollës, kumbullës, rrushit, mjedrës, specit dhe drezës. Për këto 4 kultura, e sigurimi normali që bëhet të kompanit e sigurimit, është ndërtuar e programi, nuk ka kështë qene për raport për
për sasit mëlloja të reshe, për pëmpë ka qenë për temperatura të ullët, e sa të kemi një sasit dombëm, për shpesin ka qenë për shkak të reshe, për mjetën ka qenë për shkak temperatura të lartë, atjera, po është një informacioni mirë se ka fillu të lëvizë, kjo qështje dhe aty Ministria Bujqësisë pastajmi shpesmikoj, e pagun 50% të primit të sigurimit që fermeri e siguron kulturën bujqësore. Nuk është e mjaftushme, as pjesisht e mbulueshme, mirë po është me interes me të shpjegu që ka fillu të punohet në këtë drejtim e që më lëmë nga vitin vit do të zgjerohet dhe do të ishte forma ma mirë e zgjidhjes e këtij problemi. Ne si federat i kemi këto informacione dhe kemi pasur vërejtje dhe kemi bërë dhe kërkesa të Ministria Bujqësisë që të sigurohen kultura strategjike, jo ato që janë të dorës dytë, edhe pse nuk i nënqmojmë as drezën, as mëllën, as të kultura tjera, për duhet spore dy kultura matë kryesore strategjike, grurin dhe misrin, janë patatët, është elbibirës, janë edhe këto kultura tjera, si që ka egzistuar në atë sistemin para lufte, që janë siguruar të gjitha kulturat bujqësore, dhe nuk janë siguruar vetëm prej temperaturave të larta, kjo së është përmen fare, por sigurimet janë bëdha që duhet, mendoj që duhet edhe matutit vazhdojnë ashtu, prej breshrit, prej vërshimeve, prej zjarave. Këto janë tri fatkesit ma kryesore natyrore që neve në ndodhin, qëpesh dhe në bojnë domet më dha. Dhe këtu duhet të fokusohet Ministria Bujqësisë, gjithësisht institucioni përkatës, për gjesë, për këte qeveria në edhe qeverisë ju kemi drejtua. Dhe këto e kemi kërkua qysh ka hëmatit, mirë po kjo, ne nuk jemi të knoqën fare, sëpse dikon, si basë informatave jo zyrtore, ka egzistuar një fond 6-7 milion, kjo është tepër pak, dhe me atë fond nuk ka mundësi të mbulohen sigurimet e kultura bujqësore, dhe na prapë thamë, jemi kategorik që të sigurohen kultura strategjike jetike për popullatë. Sigurisht ju organizatat janë i zëri i bujqëve, fermerve, dhe do të bashkëpunoni ngushtë me Ministrinë e Bujqësisë për të zgjidhur gjithë këto të lashe që ka shumë shumë bujqësisë. Neve kemi ofru ofertën, mirë po përshkak se në Ministrinë e Bujqësisë ka korupcion. Ka korupcion shumë dhe ka kështë përdërime jashtë zakonisht të mëdha dhe ne i kemi vërejtë dhe i kemi identifikua këto dhe i kemi bo publike dhe kjo bërja publike e kështë përdërimeve e korupcionit Ministri Bujqësisë, ata në kanë largua prej bashkëpunimit si federatë sindikale. Neve i kemi afrua identifikimin e korupcionit, kështë përdërimeve, i kemi informatat, në tereni kemi edhe argumentet se që ka ndodhe, qysh për ndodhe, në qysh për vazhdojnë dhe matutje, ne kemi prit kjo qeverisje, e kësoj qeverije të bëjë ndryshime, kjo ministrë mirë po, avazi për vazhdojnë me djetërën dhe ne në kemi asfakt. Dëshira jonë ka qenë që Ministri Bujqësisë tjetë në theme një bëjkë, tjetë një njeri që në din hollin tonë. Nuk po thamë pëse është ministri, tash Mustafa apo një partije, ne nuk jemi në asë një partij, mirë po jena në partijën e bujqëve, që kena dëshirë të jetë një ministrë që në din hallën tonë. Të jetë një ministrë njëherë që ka kopë një shoti, për shamu, edhe letë edhe në bujqësia, që ka do në bujqësia, sidomos në këto momente, me ditë për fermerin, për domet që po bohën, për këto letë jetë ma ofër bujkët. Sigurisht, por natyrisht si zëri ju, a janë edhe organizatat natyrisht drejtorit për bujqësi në nivele komunale të cilat të bashkunoj tutje me nivele qëndrorë, uroj që bashkarisht punoni dhe të i kaluan gjithë vështërsit që keni me tekste veçan këto ditve të fundit vërshimet e cilat ndodhen dhe dëmtuan në mas të madhe fermeret dhe gjithë kultura që ishin të mbjellurat të kësaj sezone, apo temi edhe jashtë sezonale që zakonisht fermeret tani kultivoj njerë zakonisht mira perimet e ndryshme. Ju falenderoj shumë, ju uroj punë të mbarë suksesën, ndërsa miqtë të nderuar, ne këtu po e përfundojmë emisionin për sonte, diskutuam për dëmtimet që sollën vërshimet e fundit në fushën e bujqësisë. Takimin tonë të radhës e lëm të hënën në ashme në orën 21:30. Mirupafshim.